Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrinë nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Sot nxënësit e shkollave 9 vjeçare dhe të mesme të qytetit të Durrësit kanë rifilluar mësimin për herë të parë për vitin 2015, por ky vit i ri kalendarik ka ardhur me probleme në për shumë institucione arsimore. Ngroset në përklasa mungojnë, ndërkohë që në mjaft prej tyre edhe xhamat janë të thyer. Le të ndjekim një vëzhgim të shkurtër. Ngrohja e shkollave në këto ditë akulta dimri është një problem i mpret, i cili nuk po gjen akoma zgjidhje. Në për shkollat tona mungon ngrohja e centralizuar dhe në shumë raste janë vetë nxënësit ata që kontribuojnë me të holla në mënyrë që në për klasa të ketë ngrohës. Problemi bëhet akoma më i mpret në kushtet e xhamave të thyer, të cilat duken qartë jo vetëm në për shkollat 9 vjeçare të qytetit të Durrësit, por edhe tek gjimnazet. Në një situatë të tillë nuk mund të pretendohet për mosimdhënie normale, e aq më tepër për asimilimin e këtyre dijeve në kushtet kur temperatura nëpër klasa qëndron në nivelet 4 deri në 6 gradë Celsius. Problemi theksohet akoma më shumë në shkollat jashtë vijës së verdhë të qytetit të Durrësit, të cilat vetë xhamave të thyer kanë edhe lagështirë mbi tavan apo nëpër mure. Nga ana tjetër, mirëmbajtja e këtyre shkollave është detyrimi i pushtetit vendor. E hëna e pare vitit 2015 ashtu si kurse ndodhje dhe gjatë fundit të vitit të kaluar, ka nisur për sëri me raft të gjata pranë sporteleve të zyrës së kujdesit për klientin të operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike. Materiali në vijim në një me dëshmit e disa personave të cilët kanë qëndruar në radh për kushtet në kushtet e një moti tepër të ftohtë. Ka nisur me radhë të gjata viti i ri 2015 për abonentët e energjisë elektrike në Durrës. E hëna e parë e vitit 2015 i ka gjetur përsëri ata në radhë duke pritur jashtë. Të ekspozuar ndaj të ftohtit janë jo vetëm ata që rezultojnë debitorë në sistem, por edhe ata abonentë të cilët presin në radhë për të paguar faturën e muajit të fundit. Përball këtij realiteti, qytetarët shprehen të indignuar ndaj mënyrës se si procedohet në zyrën e kujdesit për klientin të operatorit të sistemit të shpërndarjes së energjisë elektrike. Sa ku keni rradhë prisni? Kemi një 2 orë këtu. Bëhet, domethënë kryeministri flet në televizor, domethënë pagesa sa më shpejt. Këtu më fal, asnjë s'nai var. Ja, rrim këtu në akull. Po pra, tashi këto na bëjmë vetë të pa dëshiruar ne që ne kike mos pagojmë atë energjinë. Po ju, po ju. Unë jam invalide dhe po rri këtu. Bëhet kjo kështu? Po ju zëdre. Ja, tani kam një gjysor që kam marrë për punë e pagesave, ca fuzin zarfat të mrena, futën nga shoqnia, nga ato që kanë, ku ta diun çfarë bëhet, ja shifet tani çfarë bëhet, u nuk skuptohet, në ftohtë, në marrim punë, s'marrim, është një punë tjetër, ku diun. Keni faturat e prapë mbetura? Jo, s'kam fare, vetëm për pagesa kam, asnjë gjë s'kam. Kam një kontratë të re. Si ju duket? Ju duket normale të prisni në radhë në sot? Radhë e jemi të smumë, nuk në duket normale, po të shi qërë të për. Kështu e puna. Keni faturat të prambetura? Po, ka një njëftim, pra ne kam barë, se unë kam pas ditë që s'kam faturat të prambetura, ka një njëftim edhe erdhe të sjerove, ti mbërë të shohë qërë ka. Po, ju zëtëri? Por ne që jemi që në tri nuk ka problemo, këto që jam pensionistë është pak si vështirë të rinë në këtë ftoftu. Kur ka rati e sheve, që të tëmë? Tani, sa po dolit nga zyrat, sa ko ju deshet për isë? Një orë gjysë. Që ka shumë popull, vetëm një punon aty. Një ke arka, një ke arka më veshja. Duhën shtu personeli që të kryen punë shpejt popullu ju, për shifë vetës që botë. Dy peshkatar amator janë zhdukur në detë në gjirin e Lalzit që prej pas ditës së djeshme. Familjarët e tyre kanë dhënë alarmin duke kërkuar ndihmë për gjetjen e tyre. Aktualisht në atë zonë roja bregdetare dhe policia e kufirit dhe migracionit kanë organizuar operacionin e kërkim shpëtimit. Këti operacioni pritet i bashkangjiten edhe zhytësit e forcave RNEA. Roja bregdetare dhe policia e kufirit dhe migracionit ka nisur operacionin e kërkim shpëtimit për qetjen e dy peshkatarve amator të cilët konsiderohen të zhdukur që nga pasdita e djeshme. Si pas burimeve zyrtare policore në Durrës, dy peshkatarët kishin dalë në det me një varg të vogël
pas ditën e djeshme në zonën e Gjirit Lalzit në sektorin Rinia. Alarmi është dhënë sot nga familjarët e tyre, pasi ata nuk ishin kthyer në breg, ndërkohë që nuk ishin me vete as edhe ndonjë mjet komunikimi. Përveç se në det, kërkimet janë shtrirë edhe përgjatë bregut me qëllim për të gjetur ndonjë gjurmë të tyre. Pran kapiteneris së portit të Durrësit mësohet se gjatë natës së mbrëmshme, deti ka qenë dallgëzuar me forcën 5 e mund të ketë paraqitur rrezik për një varg të vogël. Mësohet se dy peshkatarët janë Avni Shahinaj dhe Bekim Meçinaj, banorë të zonës pran sektorit të Rinia. Aktualisht në kërkim janë mjetet detare të rojes bregdetare dhe të policisë kufirit dhe migracionit, ndërkohë për çdo eventualitet në operacion pritet të përfshihen edhe zhytësit e forcave renea të policisë së shtetit. Tre persona kanë rënë pranga si rezultati një operacioni të policisë së shtetit në Durrës kundër trafikut ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Njëkohësisht uniformat blu kanë sekuestruar edhe një sasi prej 20 kg drogë të llojit marijuan. Sipas burimeve policore, droga kishte si destinacion tregun italian. Efektivat e policisë së shtetit në Durrës kanë bllokuar sasinë e parë të lëndës narkotike për këtë vit gjatë një tentative për ta trafikuar atë në Itali. Bashkë me drogën janë arrestuar në flagrancë edhe tre persona, dy nga Kavaja dhe një nga Durrësi. Burimet zyrtare të drejtorisë së policisë së shtetit në qarkun e Durrësit kanë bërë të ditur se është sekuestruar sasia prej 20 kg drogë e llojit cannabis sativa. Droga ishte e përpunuar dhe e presuar, vlera e të cilës arrinte në mbi 50.000 euro. Sipas burimeve, strukturat e specializuara të luftës kundër drogës kishin kohë që mbanin në vëzhgim këtë grup personash, pasi kishte dyshime të forta për aktivitetin e tyre dhe lidhjet me rrjetet e trafikut të lëndëve narkotike. Pas mbledhjes së provave të mjaftueshme, uniformat blu kanë organizuar operacionin Skorpion, duke ndërhyrë dhe bllokuar këtë tentativë trafiku. Lënda narkotike u gjetën ndarë në pako dhe e fshehur në automjetin e të arrestuarve. Mësohet se të arrestuarit janë dy vlezër nga fshati Qerret i Kavajës dhe një i ri 19 vjeçar nga qyteti i Durrësit. Bllokimi i drogës dhe arrestimi i tre personave u ndoq nga kontrollet e ushtruara në banesat e tyre, ku zbuluan edhe 150 fishek automatiku model 56. Sipas burimeve zyrtare policore në Durrës, lënda narkotike ishte e destinuar për në Itali dhe hetimet kanë filluar për të zbardhur edhe antarët e tjerë të kësaj tentative trafiku ndërkombëtar droge. Me fillimin e këtij viti ka nisur edhe aplikimi i skemës së re të pensionit social, por kuadri ligjor parashikon një sër kushtesh që duhen përmbushur për ta përfituar pensionin social. Së pari personi duhet të ketë mbushur moshën 70 vjeç dhe të ketë qenë rezident në Shqipëri për të paktën 5 vitet e fundit. Por për një pasqyrë të detajuar të kushteve të përfitimit të pensionit social, ju ftojmë të ndiqni kronikën në vijim. Prej 1 janari të këtij viti ka hyrë në fuqi pensioni social si pjesë e rëndësishme e reformës në skemën e pensioneve që ka ndërmarrë qeveria. Në bazë të vendimeve të qeverisë, masa e pensionit social nuk mund të jetë më e madhe se masa e pensionit të pjesëm që arrihet nga skema e kontributeve të sigurimeve shoqërore. Fillimisht pensioni social është i përcaktuar në masën 6750 lekë të reja në muaj dhe më pas kjo masë do të indeksohet në bazë të inflacionit. Po cilat janë kriteret e përcaktuara për të qenë përfitues i një pensioni social? Përfitues i një pensioni social mund të jetë çdo shtetas shqiptar i cili ka mbushur moshën 70 vjeç dhe të paktën në 5 vitet e fundit jeton në Shqipëri. Nuk plotëson kushtet për asnjë lloj pensioni nga skema e detyrueshme e sigurimeve shoqërore, kjo për shkak se nuk kanë një historik të mjaftueshëm pune dhe kontribute të derdhura. Shoqëruar kjo me një sër dokumentash të tjera, si vërtetim se nuk ka të ardhurat të tjera të lishme apo ato janë më të vogla se masa e pensionit social. Vërtetim nga administrata tatimore qytetit ku banon se nuk ushtron asnjë lloj aktiviteti tregtar. Vërtetim nga zyra vendore e regjistrimit të pasurive të paluajtshme ku vërtetohet se nuk disponon prona. Certifikat familjare si dhe një deklaratë lëshuar një herë në vit nga çdo shtetas i interesuar mbi gjendjen ekonomike dhe sociale. I gjithë ky dokumentacion së bashku me formularin e kërkesës së plotësuar dorëzohet pranë degës së sigurimeve shoqërore të qytetit ku banojnë. Më pas specialistët e sigurimeve shoqërore, pasi konfirmojnë saktësinë e dokumentacionit të sjellë, urdhërojnë kryerjen e pagesës së këtij pensioni.
Pensionet në Shqipëri janë ndër më të ultat jo vetëm në kontinent, por edhe në rajonin tonë. Përballë këtij realiteti të trisht ekonomik, shumë pensionistë në Durrës merren me tregti ambulante për të fituar qoftë edhe disa qindarka më shumë. Materiali në vim na një me profilin e një pensionisti i cili për të rrumbullakosur pensionin shet në rrugë prodhime të artizanatit. Në çdo stin të vitit, ai nuk mungon asnjëherë në këtë cep të periferisë së Durrësit, duke i ofruar kalimtarëve të rastësishëm prodhime të artizanatit vendas. Quhet Neshat Kasa. Me profesion ka qenë bojaxhi tek shparku i mallrave, por pensioni i pamjaftueshëm që ai merr e detyron të ushtrojë tregtinë ambulante, pasi me të ardhurat e pensionit të pleqërisë nuk bën dot një jetesë dinjitoze. Madje edhe në këtë ditë kur temperaturat e muajit janar kanë arritur deri në -1 apo në 0 gradë Celsius, ai nuk ka munguar kur tek vendi i tij i punës. Prodhimet që ai ua këshillon blerësve janë këto qypa ku mund të kursehen monedhat. Me të mbushur qypi plot, ai thyhet për të marrë kursimet e një viti. Neshati thotë se në kohë krize ekonomike, blerësit nuk duhet të çojnë dëm asnjë qindark. Pse jo, edhe të blejnë një produkt të tillë ku mund të fusin ato pak qindarka që mund të teprojnë gjatë ditës. A tregtohen këto artikuj balte? Po si tregohen? Tregtohen. Për çfarë shërben kjo? Po hedhur në një legje ta kesh, ta kusesh. Në kohë krize duhet apo jo? Po dhe duhet, edhe duhet e s'duhet. Jemi në ditët e para të janarit vitit 2015. A shiten këto produkte në këtë vit? Pak, jo shumë. Pak, shumë pak. Këto janë produkte të artizanatit shqiptar apo jo? Po, të kavajsh. Sa kushton një qyp i tillë? Po kushton 3000 lek, 2500. Të vjetë. Po këto çajnikët? Edhe këto haj shkojnë. Sa artikuj të tillë arrini të tregtoni çdo ditë? 2-3 copë janë e bishikër. 2-3 copë pushim e rëmbura. Nga këto prodhime, sa arrin mesatarisht fitimi juaj ditor? Qa fitoni e 2000 lek, 200 lek, si thuni ju, me të reja. Thjesht për të rrumbullakosur pensionin? Nga, ajo ishte puna bërë, gjithë bëjmë shtëpi, dalim. Është të vështirë të tregtosh në të ftoht? Na shi të prishnia ka ka, ko është ftoht, dalim. Që të bëjmë, nuk dalim. Sa është pensioni juaj? Pensioni është 110. Më parë, qëfar punë e kete bërë? Unë kam punuar në bëja gjimë parë gre malave 36 vjetë. Edhe për sa kohë tjera mendoni të tregtoni? Punë ambulante. Sa të punoj gjuri me të shpi. Realiteti ekonomik për shumë të moshuar dursak është i trishtuar. Këta pensionist merren me tregti ambulante për të fituar qoftë edhe disa qindarka më shumë. Partia Demokratike ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se po shem pasuritë e qytetarëve në Pogradec për t'i hapur rrugën ndërtimit të fshatit turistik të deputetit dhe kryetarit të Partisë Socialiste të Pogradecit. Deputeti demokrat Gjergji Papa ka denoncuar ato që ai e cilësoi si skem korruptive dhe klienteliste me pronat e hudenishtit. Shembja e pasurisë së 53 familjeve në fshatin Hudenisht në kundërshtim me ligjin, pa procedurë, në shkeljet e të drejtës themelore të pronës, po bëhet për arsye klienteliste dhe korruptive të Edi Ramës. Shtëpit, hotelet dhe pasuritë e qytetarëve, po prishen për t'japur rrugë investimit, fshati turistik të kryetarit të Partisë Socialiste për Pogradecin dhe deputetit të Edi Ramës, Ilir Gjakolli. Ja pra kush që e vërtetë. Kemi këtu vendimin për dhënien përdorim të tokës, që jep të drejtën deputetit Edi Ramës për të ndërtuar një ambient për aktivitet turistik në një sipërfaqe prej 25.000 metra katrore. U prishet me dhunë prona e liqme e qytetarve, pa paraqitur asnjë shkresë zyrtare për të pastruar terenin për biznesin e qeveritarëve. Njeriu Edi Ramës jo vetëm do gjithë hudenishtin për vete, por nuk do as konkurencë. Ky rekord korruptiv ku të bojnë qytetarët e vendit nga pronat e tyre të liqme, për të favorizuar biznesin e kryeministrit dhe deputetit të ti,
po ndodh sot ditën për diell në sytë të qytetarëve. Kjo është oligarkia në veprim, që merë përvecon pasurin publike, shkatron pasurin e qytetarëve, që nuk ndalet para asgjeje për interesa personale. Edi Rama refuzoi në mënyrë të përsëritur të dëgjonte zërin e banorëve të Udhënishtit, që kanë investuar mundin dhe djersën e jetës, refuzoi të dëgjonte padrejtsinë që po ju bëhej. Po ja ku del e vërteta. Nuk kemi të bëjmë thjesht me arrogancën e zakonshme, me armiqsinë që kryeministri tregon ndaj qytetarëve, por kemi të bëjmë me biznesin e tij dhe të deputetit të tij. Ky korrupsion tronditës nuk do të lejohet. Ne ftojmë qytetarët ta kundërshtojnë me çdo mjet. Partia Demokratike do të jetë në krah të tyre dhe zotohet publikisht se do të mbrojë të drejtat e tyre deri në fund. E keqja do të ndalet. Askush nuk do të guxojë frytet e zullumit më të pashembull të Edi Ramës dhe klientelës së tij. Kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Kërkimet e zhvilluara në mjediset e brendshme të traketit Norman Atlantic ende nuk kanë sjell zbulimin e ndonjë prej personave që zyrtarisht konsiderohen të zhdukur. Megjithatë, temperaturat e larta në brendësi të traketit nuk kanë lejuar kërkimet intensive, ndaj pritet që ndërhyrja të kryet kurtymi dhe flakët të jenë shuar tërsisht. Grupet e hetuesve të prokurorisë së Barit kanë bërë tentativën e tretë për të hyrë në mjediset e brendshme dhe në kabinat e pasagjerëve të tragedit Norman Atlantic, i cili tashmë është i ankoruar në portin e Brindisit. Hyrja e tyre është shoqëruar edhe nga ekipet e zjarfikësve dhe nga ekspertë të mjekësisë ligjore. Ndërkohë, disa skuadra të ndihmës së shpejtë janë ende të angazhuara për të shuar zjarrin. Hetuesit janë përpjekur të arrijnë deri te garazhi i tragedit, ku mendohet se mund të ketë 10 deri në 15 trupa të tjerë të pajetë, por pa shumë sukses. Tymi dhe flakët, që ende nuk janë shuar plotësisht, kanë penguar për parimin e tyre. Njëkohësisht, hetuesit kanë dashur të verifikojnë edhe dyshimet e krijuara nga dëshmitë e marra mbi shkakun e rënjes së zjarrit. Për momentin dyshohet se shkaku i zjarrit që përfshiu tragedin Norman Atlantic mëngjesin e datës 28 dhjetor, teksa ai polëndronte nga Igumenica për në Ancona, të jetë bërë një qark elektrik si pasojë shumë kamionëve frigoriferik të lidhur me kabinën elektrike të tragedit. Këto hipoteza dhe dyshime janë ngritur nga hetuesit, pasi kanë dëgjuar dëshminë e kapitenit të Norman Atlantic, Argilio Giacomazzi. Ndërkohë, kryeprokurori i Barit, Giuseppe Volpe, ka vijuar të ushtrojë presion mbi autoritetet greke, të cilat sipas tij janë duke u vënuar në dhënien e listës së pasagjerëve të embarkuar në Patra dhe Igumenicë. Deri tani, numri i konfirmuar i viktimave është 11 persona, 8 prej të cilëve janë identifikuar. Athina në veçanti, por edhe kancelaritë e vendeve të tjera të Bashkimit Evropian nuk i kanë mirëpritur komentet e kancelares gjermane Angela Merkel për daljen e mundshme të Greqisë nga Eurozona. Kancelaria Merkel, sipas një të përditshme gjermane, kishte deklaruar se dalja e Greqisë nga Eurozona nuk do të shoqërohet me pasoja të mëdha. Berlini zyrtar ka reaguar duke thënë se politika e Gjermanisë përkundrejt Greqisë nuk ka ndryshuar. Sipas një deklarate zyrtare, qëndrimi i Gjermanisë është që Greqia të ndihmohet për të tejkaluar krizën dhe të vijojë të jetë një anëtare e Eurozonës. Deklarata e Berlinit erdhi pas komenteve të kancelares gjermane Angela Merkel për të përditshmen Der Spiegel. Kancelaria Merkel ishte shprehur e sigurt se Eurozona do ta përballojë pa probleme largimin eventual të Greqisë. E përditshmja Der Spiegel, duke analizuar situatën në Greqi, ku në këtë fushatë elektorale të zgjedhjeve të 25 janarit, partia e majtë opozitare Syriza ka deklaruar ndërmarrjen e një plani të ri financiar për vendin, që parashikon eliminimin e masave drastike të kursimit, ka dalë në përfundimin se Greqia mund të largohet nga Eurozona. Lidhur me këtë skenar, kancelaria Merkel ka deklaruar se pasojat do të jenë të vogla. Ne nuk parashikojmë ndonjë efekt të madh nëse Greqia del nga Eurozona. Portugalia dhe Irlanda e kanë kaluar periudhën e tyre të vështirë e janë drejtin më këmbjes, ka thënë Merkel. Por reagimi ka qenë më njëhershëm. Politikanë të ndryshëm në Gjermani, por edhe në vendet e tjera të Bashkimit Evropian, e kanë konsideruar si të pavend këtë koment të kancelares Merkel dhe ndërhyrje në politikën e brendshme të Greqisë. Deklaratat e saj janë parë si një presion ndaj Greqisë dhe zgjedhësve,
për të mos marrë vendimin e gabuar e për të sjellë në pushtet një parti anti-evropiane. Zyrtarët e operacionit të kërkim shpëtimit në Indonezi kanë njoftuar gjetjen edhe të trupave të tjerë, ndërkohë që vjojnë kërkimet për mbetjet e avionit të rëzuar që u zhduk para një jave. Moti i Keq ka penguar përpjekjet për të gjetur shumicën e 162 njerëzve që besohet të kenë humbur jetën. Ujrat e turbullta detyruan polumbarët të ndërprisnin përpjekjet e tyre për nxjerrjen e pjesëve të gjetura të avionit. Me përmirësimin e kushteve atmosferike, kërkimi kutive të zeza të avionit rëzuar të kompanisë Air Asia ka rifiluar me intensitet të lartë. Në 28 dhjetor, avioni me 162 persona në bord ishte duke fluturuar nga qyteti i Surabayas në Indonezi për në Singapore. Kur ajo zhduk nga radarët, deri tani ekipet e kërkim shpëtimit kanë mundur të rikuperojnë mbi 40 trupa të pajet, por shumica e viktimave besohet të kenë mbetur brenda avionit. Tre trupa të tjerë u gjetën sot dhe ndonë se ka një përmirësim të motit krahasuar me javën që shkoi, rrymat në Nujore mbeten sërish të forta dhe të rrezikshme. Nga ana tjetër, edhe dukshmëria në fund të detit ka qenë pothuajse zero. Ekipet e kërkim shpëtimit po përpiqen t'i afrohen asaj që ata besojnë se është pjesa fundore e trupit të avionit. Në atë pjesë të avionit gjenden edhe kutitë e zeza, ku është regjistruar gjithçka që ka ndodhur në avion në momentin e rrëzimit në det. Ndërkohë autoritetet indoneziane kanë pezulluar përkohësisht fluturimet e kompanisë Air Asia nga Surabaya në Singapore, sepse kjo kompani ajrore nuk kishte leje për të fluturuar në këtë linjë të dielave, ditën në të cilën u rrëzua avioni. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim.